Andaj shikoj njerëzit për shembull, gjithë këtë mundësi, të kohës që e kanë, të përfitime të mëdha në fusha ndryshme, ku e shpenzojnë? Ku e shpenzojnë? Sot të vëzër, si asnjëherë më parë, sot si asnjëherë më parë, do më thonë, kemi harxhues të kohës në qëllime të kota të dëmshme, sa që njeriu me të vërtet është reale me mundi i rrezikuar edhe me alarmu situatën. Është normale, është normale. Shikoj, këtë katësill është ti, donë, ka rëmbyës të kohës, ka shpenzues të kohës. Që është duhet me kohën i fokusum, që është duhet me kohën i strukturum, që është duhet me kohën i qartë në qëllimet e tua, në orientimin tënd, për ndryshe, ta rëmbin kohën nërkëmët e tua, ta rëmbin kohën për durve tua. Habitesh me orë ke kalu në diqka të saktuar, me epilog përfundimtar, zero. Kur farë përfitimi? E nëse shikojmë mesun të gabun, e shojmë të lëzër se në kalkulimet e ahiretit nuk ekziston numrit zero. Êshtë interesant. Zero ja vështë në dunjo. Zero ka në dunjo. Nëjnë s'ka zero. Qyrë s'ka zero? Jo, nëjnë ka plus edhe minus. S'ka zero. Ja plus një, plus dë, plus tre. Je në ngritje, ja minus një, minus dë, minus të jetu shku në zbritje. S'ka zero. Nuk ka neutralitet. Nuk mund është për shembull në udhëtimin në ahiretit me enal orën e udhëtimit me thonë një dy javë në pushim, asë se va pas gjuna. Ska mundësi, e pa mundëshme është. Nuk mund është. Kë ligjë nuk vlenë që ne e këna imaginu. Ligjë që vlenë është, Allahu thotë, lime shahe minkum enje të kaddeme, e u jetë e akër. Kush dën nga ju të ecë për para, ose të mbetet i larguar mrapa. Ska dytën, ska opcion tre, duhet të them, ska tretën. Nuk ka në udhim të ahiretit tifozëri, nuk ka neutralitet. Ne jemi pjesëmarrës në garën e madhe për shpërblim, deshtëm s'deshtëm, pranuam s'pranuam. Edhe ai që mohon ahiretin është pjesëmarrës. Nga se për tës në ka vetë Allah të barë këtëra. Nuk ka kjo, për shemë, ahireti loj shpërblyse, a dhe me marë pjesë. Jo, jo, ti ke marë pjesë, ti e pjesëmarrës. Me vetë faktin që ta ka dhënë Allah jetën, ti e pjesëmarrës. Tash, në këtë garë, a fitën a humbë, është qështë e jote. Ama ti e pjesëmarrës në këtë garë. Dhe njësia matëse e fitimit në këtë garë është koha. Ku pa e shpizën kohënë? Andaj të nëzër, është turpë me të vërtetë që njëri që li, përshan beson Allahun të bare kohëtala, beson ahiretin, beson shpërblim, përshan mu, e është humbë kohës së koti. E në që janë të limë punë që, në udhë billa, janë ndaluar, janë të pista, atëm. Që këni programet e caktuar, ata shi i kanë bu interesante. Apo? Na të meruan me reklamimet, se pa fillon, thushti që ka pa fillon më rëmurë, që ka pa njësë, në nëj zhvillimi madhë, apo, në nëj në qëka kampanje madhë, që ka pa fillon? Pa fillon poshtërsia e dytë, apo banaliteti i dorës dytë, që ke pa fillon? Kur që ma shumë? Ekspozimi i paturpshëm, publik i punve të pista, pjesa e dytë, kur që ma shumë? Që ke pa fillon? Edhe me njerë ka fillu më uvrejtë, pamje që nga dje, të qyteteve tona, apo të boshatisura, ku jenë mërë njerës, ku kanë shku? Elhamdë e thush, s'pasil në udhve, nështë të kanë shku vizit familjare, thush shqyqër, nështë të kanë shku me mësu dikon, dikur që e jenë këndel njerës, elhamdë një lehë, gëzosh, thush s'ka kanë sëkak, kafet bashk, ku janë njerëzit? Dhe fasosh, jo, asë janë hoq të më vizit, jo, asë janë shku babën me vizit, jo, e asë agjen, e asë dajen, jo, asë janë shku, asë janë shku me lezu, jo, asë në gjemis janë, e ku janë? Në televizarin e hoq, ja ka njësë programe, ja s'ke nija, ja ka njësaj, ja pëdini aj, e qaj ja ka njësa pëtër. Qëka konë të lënim? Qëka konë të? Qëka konë të? A që kjo huj, që kjo është të gabun, subhanallah, që kjo është të gabun, që kjo është? Me shqit jetën tone, kohën tone, kapitalin tënë, vendin e gjenetit tënë me shqit, për qka? Për marzinat? Më stas me tutja. Vallaj po, është marrë rëzjem. Vallaj është përkeqardhje. Që kjo është të gabun, surja vetëdisuse. A jenë normal, qka të këmë dhonë, qka më shvetu? Që se qanë këtu, amë tënë?